Ne do të flasim gjatë për aktualitetin politik edhe lidhjet të forta tashmë me dyert e SPAK. Në studio me mua është avokat Rezart Kthupi, themelues i djathtas i 1912. Mirë se erdhët, avokat. Kënaqësi. Të flasim fillimisht për çështjen Meta. Ka tre akuza, ju njihni shumë mirë, pastrim parash, korrupsion, mos deklarim pasurie për një nga figurat e cilat duhet themi ka drejtuar vendin në 30 vite në postet më të rëndësishme deri tek presidenti, duke i provuar kështu me radhë. Çfarë tregon kjo? Rapur me pyetjet përgjithshme për mënyrën se si është bërë politik në vend për kaq dekada. Abi, se nuk është vetëm çështja Meta. Po të jemi edhe të shikojmë gjërat që kanë ndodhur në Shqipëri, kemi tre çështje që tregojnë tre momente të ndryshme kohore në Shqipëri. Është dosja Partizani që tregon se si ligji ndryshohej në favor të interesave personale. Është çështja Meta që ne kemi sot që tregon po të njëjtën gjë, por një periudhë tjetër kohore. Dhe nëse do të duam, do të përfshijmë çështjen e inceneratorëve që do tregojnë të treja bashkë mënyrën se si këtu në këtë vend politika për interesa të caktuara personale apo të personave tret lidhur me të, ka deformuar gjithmonë kuadrin ligjor. Ne nuk ndërtojmë një shtet në bazë të interesave qytetarë, por ndërtojmë shtet dhe ligjin në bazë të interesave të grupimeve të caktuara. Do të ishte gjë shumë normale nëse këto grupime do të ishin grupime të mëdha qytetare, që do të thotë shtresa qytetare po të marrë pensionistët. Po. Nëse këto ndryshime ligjore do të bëheshin kuadrit për mirësimin e jetës pensionistëve, do të ishte gjë shumë normale. Ose nëse do të bëheshin kuadrit të rregullimit të sektorëve të caktuar të ekonomisë do të prodhonin të ardhurat për qytetarët. E vërtetë është jo. Janë ndryshime ligjore që përkojnë ose prekin interesat të caktuar të një grupi shumë të ngushtë njerëzish. Në rastin e zotit Berisha keni kompleksin Partizani që është për dhëndrën e tij, do ndryshohet ligji për pagesën në raport me privatizimin e pronës shtetërore. Në rastin e zotit Meta është një ligj që ka lidhje me minierat, me rentën minerare, me përdorimin e servitutin, është një VKM ose një akt tjetër ministror i cili heq një ekskluzivitet të dhënë nga ministri më parshëm dhe krijon një realitet të rinë treg, në fund fare shohim që deformohet kuadri ligjor, pse? Sepse personat e caktuar, cilët ne i kemi pasur në të gjitha pozitat më të larta shtetit shqiptar, deformojnë ligjin, deformojnë kuadrin ligjor për të arritur qëllimet e caktuara dhe pastaj për të vlerë në për dyqane vlera nga 12.000 euro. Se kjo është, thënë që ta zbresim nivelin e fundit, duhet të kthehemi ke vlera. Në momentin që një politikan shqiptar shkon dhe blen një dyqan 12.000 euro, tregon që nuk ka asnjë lidhje me realitetin në cilin jetojnë qytetarët e vendit. Do të bëj një pyetje tani drejt për drejtë si avokat për t'ju ngacmuar më pas edhe në aspektin politik. Si do të shkojë sipas jush dosja Meta, më qenë se kemi më të freskët? Çfarë parashikon ligji për akuzat e mësipërme? Atëherë janë tre akuza, janë që tre akuza konsiderueshme, nuk janë akuza të lehta. Unë pata durimin ta lexoja dosjen, të paktën vendimin e gjykatës për masën, për caktimin e masës së grumit nga fillimi deri në fund. Nëse do të isha avokat, do të thoja që do të isha avokat i çështës, do të thoja që është një çështje relativisht e vështirë për avokatin. Do të thotë prokuroria ka bërë një punë të mirë në raport me dokumentimin. Kuptoj. Se sa do të jetë gjendje ta provojnë gjykatë është një gjë tjetër, dhe sa do të qëndrojnë akuzat që por nga ana e dokumentimit, gjitha veprimeve dhe gjitha atyre që pretendojnë që janë shkelje ligjore, prokuroria ka bërë një punë të shkëlqyer. Dhe në këtë pikë krijohet disbalans në mundësisë që ka avokati për ta mbrojtur klientin në gjykim. Dhe unë mendoj që nëse prokuroria do të arritë provojë qoftë një pjesë të atyre akuzave që janë ose të fakteve që janë të referuar në sa mund të dënohet zoti Meta? Na do të jetë dënim kumulativ, do të thonë ligji shqiptar parashikon bashkimin e dënimeve, por nëse to dënime do të bashkohen, sigurisht që dënimi do të jetë mbi 10 vjet. Nuk mund të zbresi gjykata një dënim 90 vjet. Çështja është që këtu i ngelet prokurorisë që përveç punës mirë që ka bërë në raport me dokumentimin, të bëhet një punë të mirë edhe me provueshmërinë gjatë fazës gjykimit. Që të jemi ligjërisht në rregull, zoti Meta sot që themi është i përfaqshëm. Deri për aq kohë sa gjykata, prokuroria dhe pastaj gjykata ta ketë vërtetuar fajsinë. Avokat, duhet t'ju ndërpres vetëm një sekond për një zhvillim të fundit që ne edhe e falëndruam. Avokat, po për sa i përket dosjes Partizani, është kërkuar kohë? Është kërkuar kohë. Dëgjoj, dosja të paktën nga referimet që vijnë nga mediat janë 333 fashikë. Kolosale, si sasi. Që është një veprim i pritshëm, do të them. Është një veprim i pritshëm, do të thënë edhe avokatët kanë nevojë që të vlerësojnë secilin nga provat veçmës, kanë mundësi të kundërshtojnë ndonjë nga provat, kërkojnë papërdorshmëri apo papërshtatshmëri të provës. Kështu që është gjë e normale dhe fakti që gjykata ka lënë një kohë për më shumë se një muaj tregon që koha që duhet në dispozicion për ta studiuar dosjen është e madhe. Nuk është një dosje e lehtë. Ju pyes pak edhe politikisht përpara se të shkojmë me një shkëputje, por ne ta vijojmë bisedën. Kemi tashmë Partinë e Lirisë me historinë e saj, një parti e cila ka kaluar sa ndej sa këtej, kur ka qenë lëvizje socialiste për integrim, ka marrë një kosto mbi vete për gjithë lëvizjet që ka bërë pa llogaritur se çfarë po ndodh edhe me drejtuesin e saj. Kemi një tjetër parti e cila
rritohet, duhet themi nga balkoni, kemi një opozitë e cila është jo në momentin e saj më të mirë për të përdorur termat butë. Nga krau tjetër, kemi djathtas 1912 edhe lëvizje tjera politike, po ashtu që po përpiqen të gjojnë teren në gjithë këtë situatë. Për ju, është një moment i mirë politik ky? Është një moment për të thithur elektoratin? Si e lexoni ju gjithë situatën? Për opozitën është moment i mirë. Dëgjoj. Ajo që duhet të kishte ndodhur në opozitën shqiptare duhet të filluar të ndodhte nga viti 2013. Ju e quni një moment katarsis këtë. Duhet të kishte ndodhur. Po. Ajo që është fatkeqësia brenda opozitës shqiptare është nga 2013 kur duhet të ishte pastruar, sepse keni parasysh një gjë, 2013 opozita, Partia Demokratike që kryesonte opozitën atko, humbi me një humbje masive në vota. Do mori 984.000 vota kundër dhe fjarriti fitonte diku 500 ca mijë vota. Okej. Okay. Normalisht, logjika politike do të kërkonte që ajo trup politike e Partisë Demokratike të rinovohej, të sillte figura të reja, të sillte njerëz të rinj, në mënyrë që në konkurrimin e ardhshëm zgjedhor të krijonte përshtypjen që kërkonte një rotacion politik ose kërkonte të vinte në pushtet ose kishte fytyrën për të ardhur në pushtet. Kur themi fytyrën, do të them pëlqyeshmërinë. Kjo nuk ndodhi në 2013-ën. Nuk ndodhi as në 2017-ën, që ishte momenti i dytë. Se kthehemi dhe vim vitin 2021 dhe pas vitit 2021 dhe vitit 2024 kur Partia Demokratike dhe LSI-ja, PL-ja kanë po të njëjtën qertull njerëzish, do të thonë janë po të njëjtat figura, nuk u krijua kur brezi i ri politikanëve i cili do të rinovonte partinë, e përpasoj do të rinovonte dhe kërkesën dhe ofertën që i jepi qytetarëve shqiptar. Në këto kushte do ishte është dialektike, për gjë e më normale që të ndodhi që nga ky trup që nuk arrin të rinovohet, do të shkëputen elementë cilët pretendojnë që të krijojnë një identitet të ri krahasimisht me qytetarët. Kështu që për mua është gjë e mirë që kjo po ndodh me opozitën, pse? Sepse do ta detyrojë edhe Partinë Demokratike. Do Partia Demokratike sot që flasim ka vetëm dy rrugë. Duhet të rinovohet ose do të shuhet. Dhe nëse nuk rinovohet, është problemi i tyre. Por ndërkohë ne ajo që bëmë ishte duke parë që këta zotërit nuk e kanë plan të rinovohen, do vazhdojnë të kenë të njëjtin trup figurash politike që kanë që nga 2013-ta që vazhdojnë dhe humbin. Krijuam një identitet të ri ose një entitet të ri politik me këtë qëllim, që t'i japim qytetarëve një alternativë ndryshe nga këta. T'i japim pak kohë shkëputjes edhe do të rikthehemi vetëm pas pak për të ndalur edhe te dosja 21 janarit edhe tek aksioni juaj politik. Ne jemi rikthyer në studio, po mbaj edhe pak minuta në këtë diskutim avokatin Rezart Kthupi, një nga themeluesit e djathtas 1912, për diskutuar mbi aktualitetin politik dhe një dosje tashmë që janë mbi tavolinat e SPAK prokurorisë posaçme. Avokat, ti pyes pak edhe për dosjen e 21 janarit, dje edhe sot ka pasur disa paraqitje, ish-zëvendës drejtori i policisë së shtetit Kuliçaj u paraqit sot, ndërkohë që një ditë më parë ka qenë edhe Hysni Burgaj, ish-drejtori i përgjithshëm i policisë, i cili gjithashtu u pyet për 21 janarin. A ka ardhur koha që mbi këtë dosje të vendosen pikat mbi edhe të jepet drejtim, po them? Koha kishte kaluar. Jo, nëse ka një moment historik në cilin shteti shqiptar ka pasur, le të themi, lëkundin e tij më të thellë, është 21 janari, për dy arsye. Jo për atë që ndodhi në bulevard që u vranë 4 njerëz, nuk është ai thellë biçës. Për atë që ndodhi pas vrasjes 4 njerëz në bulevard. Tentativën për të ndryshuar rrjedhën e ngjarjes, jo vetëm tentativën për të ndryshuar rrjedhën. Për të përdorur politikisht. Çështja le të themi mediatike, mënyra se si u deformua realiteti, si tentua të ndryshojë realiteti është një gjë. Problemi ishte që në atë moment pati një konflikt hapur ndërmjet një strukture shtetërore që ishte struktura e kryeministit të Gardës Republikës, përfshirë dhe policinë e shtetit, dhe struktura tjetër shtetërore që ishte prokuroria. Ishin dy pushtetet ndara, të cilët u konfliktuan në mënyrë të hapur, dhe ai konflikt në atë rast nuk u fitua nga drejtësia siç duhet fitojë. U fitua nga pushteti ekzekutiv. Kryeministri nuk lejoi njerëzit që të shkonin të depononin në prokurori, nuk lejoi që të merreshin pamjet e kamerave të sigurisë dhe bëri çdo lëvizje të mundshme për ta penguar një pushtet pavarur që të ushtronte detyrën e tij. Pa i hyrë këtu diskutimeve për termat që u përdorën raport me prokurorin e përgjithshëm presidentin e Republikës e tjerë. Kështu që në atë moment për çështje shtet formuese, domethënë për të ruajtur identitetin shtetëror, ajo çështje duhet të ishte zbardhur kohë përpara që të provohej që në fund fare drejtësia duhet ta bëjë punën e saj pavarësisht shkopimeve në rrota që vënë pushtetet e tjera. Dhe ajo që tregoi ngjarja 21 janar ishte që ne nuk kishim një drejtësi të pavarur. Drejtësia u tulat përpara pushtetit ekzekutiv. Dhe pushteti ekzekutiv pati aftësinë të zhbënte një çështje penale që duhet të gjykuar, duhet të ishte hetuar, gjykuar dhe dënuar në rast se kishte fajtor. Ajo që ndodhi ishte që në 13 vjet kjo çështje u zvarrit, u dënuan 2-3 persona, por nuk u shqyrtua kurrë konflikti ndërmjet dy pushteteve.
do të thotë drejtësia humbi përballë pushtetit ekzekutiv. Dhe nëse duam të bëjmë shtet, këto pushtete do të jenë të ndara dhe secili do të bëjë punën e vet. Fakti që njëri prevalon mbi tjetrin nuk është shenjë mirë, do të thotë që nuk kemi kaj niveli shteti që ne kërkojmë. Edhe një pyetje së fundit, sigurisht për zgjedhjet e ardhshme. Jo më larg se një ditë më parë ishte Bill Gates, ai i cili tha se nuk dua të komentoj diçka më tepër për zgjedhjet në SBA, po di të them se këto zgjedhje do të jenë ndryshe nga të tjerat. Mendoni se edhe zgjedhjet në Shqipëri 2025-a do të jetë ndryshe nga mënyra se si ka shkuar historia me zgjedhjet në këto vite? Mendoj që jemi në pragun e një, le të themi, ere të re, do të ishte ndoshta term jo i përshtatshëm, po një stine të re. Fakti që në arenën politike kanë hyrë shumë aktorë të rinj, është ndoshta një nga gjërat më pozitive që kanë ndodhur në 34 vjet të Shqipëri, dhe kanë hyrë aktorë të rinj të cilët nuk kanë barrë le të themi nga jeta politike më parë. Cili është objektivi juaj për këtë zgjedhje? E para punës të ofrojmë një alternativë. Ky është objektivi kryesor. Pastaj nëse alternativa është e mirë, qytetarët do shkojnë të votojnë dhe ne qëllimin e kemi të prodhojmë një alternativë, ta prodhojmë të mirë dhe të bindim qytetarët që ka ardhur koha kur këtu portofoli i partive politike duhet diversifikohet në raport me sa këto parti mbrojnë interesat e qytetarëve dhe jo sa mbrojnë interesat e kryetarëve. Që të kthehemi pastaj ke ku është thelbi i gjithë diskutimit në raport me politikën shqiptare, që kemi partitë kryetarëve dhe nuk kemi po partitë qytetarëve. Ajo që më lër dhe një 10 sekondë fundit që të bëj një krahasim shumë të vogël. Ndërkohë që protestoi në Bruksel për të liruar Sali Berishën, protestoi para kryeministrisë për pensionet. Politika duhet të mbështesë ata që protestojnë për pensionet dhe të mos merret ata që protestojnë për individët. Kjo duhet të jetë diferenca e madhe. Avokat, kënaqësi që ju kishëm në studio. Gjithashtu, faleminderit.